janë 31 ditë plot që nuk ka asnjë humbje jete në spitalin e vetëm Covid në shërbimin infektiv në Qesuta. Pra, konkretisht, në datën 27 qershor është shënuar dita e parë pa humbje jete, ndërkohë që sot mbushen 31 ditë. Aktualisht, situata është e qëndrueshme edhe pse ka një rritje të lehtë të shtrimeve. Kështu, rreth një orë më parë, kam mbritur një rast nga rrethet, i cili është shtruar. Nga informacionet tona, rastet që mbri në spitalin infektiv janë relativisht të qëndrueshëm, rastet moderuara, pra jo klinikisht të rënda, që kërkojnë terapi intensive, pra që kërkojnë ditë qëndrimi të gjata në spital, dhe për më tepër nuk kanë rrezik permanent për jetën. Periudha pa vdekje, pra pa humbje jete, përkon pikrisht me periudhën që qarkullon në Shqipëri edhe varianti Delta. Dhe treguesit e numrit të ulët infektimeve, edhe pse në Shqipëri ka 2 muaj që qarkullon varianti Delta, i përkasin pikrisht imunitetit natyral që ka krijuar popullata pas kalimit të sëmundjes COVID-19.